dhe kam dhe unë disa enigma ama në këtë marrëdhënien tuaj. Unë për shembull punoj me Nusen dhe punoj shumë mirë. Ju pse s'punuat më bashkë? Se erdhi një moment që u bë vështirë të punonim bashkë. Edhe sepse kishim nevojë për kohë, të kuptonim se cila ishte më e rëndësishme, puna apo lidhja. Pak nga pak kuptuam pastaj që vendosëm që lidhja ishte ajo që drejtimi që donim të merrnim. Edhe aty vendosë ti kësh nga puna. Vendosë ti kësh. Do ta doja Enidën në punë apo jo? Të rikthej në punë? Po. Kjo ka dy probleme. E para, është fakti që unë mendoj që duhet shumë e rëndësishme të ndiqen fëmijët, që të turish nga prapa. Nuk mjafton, mund të qosh fëmijët në shkollët më të mira, po nuk i ndoj që pastaj në gjatë ditës ne kemi tre fëmijë. Dhe ata janë prioriteti numër një. Unë di që Enida bën një sakrificë shumë të madhe që ju dedikon atyre, që ka lënë profesionin, ka lënë punën, pavarësisht faktit që punon me mua ose mund të punoj me mua, mund edhe mos të punoj me mua. Mund të bëj dhe gjëra tjera. Por që kam marrë përsipër që ti dedikohet fëmijëve. Kjo është gjë shumë e rëndësishme. Është kjo një sfidë e familjes tuaj? Absolutisht, është qëllimi kryesor i familjes tonë. Fëmijët, të marrin një edukatë sa më të mirë. Që të bëhen qytetarë të mirë, të bëhen njerëz të mirë, është qëllimi kryesor. Kjo është absolutisht mbi të gjitha. Në fakt, ka gjithmonë disa dilema. Për shembull, në rastin e fëmijëve tuaj, atyre nuk i mungon asgjë. Dhe si kujdeseni ju që të mos jenë të përkëdhelur? Ky është element tjetër shumë i rëndësishëm. Sepse në përgjithësi, familjet që kanë të ardhura të zakonshme, le të themi, drejtojnë nga mundësit. Shumë veta nuk kanë mundësi që të plotësojnë çdo dëshirë që mund të ketë një fëmijë. Kur ke mundësi, nuk mund drejtohesh më nga mundësit, po do drejtohesh nga ajo që është më e mira për fëmijët. Kështu që duhet dish të thuash jo, duhet të jesh shumë i kujdesshëm që mos t'i përkdhelësh, në kuptimin që ti edukosh e ti mësosh që nuk mund të kenë gjithçka, që ti mësosh me sakrificën, ti mësosh me punën, ti tregosh që jo gjithçka është mund të kenë gjithçka gati sepse familja mundet. Dhe kjo është sfida më e madhe. Vjen pastaj unë si gjithë shqiptarët praktikisht jam rritur i madh thoshte kur isha i vogël thoshte shkoj se unë nuk kam lindur i madh. Kështu që unë them unë nuk kam lindur i pasur. Kështu që di se çfarë do të thot. Çfarë? Po kjo do ju mungoj fëmijëve të mi. Ata nuk do ta dinë dhe kështu që rrezikojnë që t'japin çdo gjë ta quajnë si të mirëqen, si normale, që të kesh është for granted, thonë zakonisht. For granted, tamam. Kështu që kjo unë kam mendimin që kjo është sfida më e madhe. Një nga arsyet që mua më ka ndihmuar në jetë është sigurisht fakti që kisha shumë pak ose s'kisha asgjë, dhe kështu që isha i urritur për sukses, në thonjza, për t'ia dalë. Kush toleron ata nuk do ta kenë më.